Dëgjoj, do doja të sillja në kujtesën e panelit që amerikanët nuk kanë dorë vetëm në shkarkimin e Albin Kurtit si kryeministër, po amerikanët brenda pak muajsh kanë rrëzuar dy qeverinë Kosovë, sepse kanë dorë edhe në rrëzimin e Ramush Haradinajt, pasi u ndjen të bllokuar në negociatat për heqjen e taksës 100% me Serbinë. Pasi kauza e taksës 100% nuk është kauza e Albin Kurtit, po është kauza që u ngrit nga Ramush Haradinaj, ndaj të cilit i ngritën akuzën dhe e thirrën në Hagë dhe e detyruan që t'japi dorëheqje. Unë kam mbështetur dhe do e mbështes gjithmonë Albin Kurtin, por Albin Kurti një luftë të cilën e ngriti për 14 vjet, e rrëzoi për 14 ditë, se përveç luftës kundër establishmentit të korruptuar në Kosovë, për cilin unë e mështes 100%, a i gaboj dhe bërë një gabim trashanik duke i hapur luft edhe shtëpis bardh, ku dy herë nuk i ngriti telefonin. Dhe do i kujtoja publikut që marrëdhëniet e ish kryeministrit Kurti nuk janë të tensionuara vetëm me administratën e Trump, por kanë qenë dhe me administratën e Obamës dhe të Hillary Clintonit. Personalisht unë jam thirrur dy herë nga administrata e Hillary Clintonit dhe më shkërkuar që të ndërpres marrëdhëniet dhe mos mbështes vetëvendosjen në Kosovë. Dhe ajo çfarë do të theksoja për tryezën e Washingtonit është që Albin Kurti nuk duhet hapte kraun aq thjesht dhe t'i krijonte mundësinë një Abdullah Hoti apo Hashimi të jetë pjesë e Dakor, një po, faqe të re për Albin Kurti është çështje e mbaruar tani dhe ka një takim në datën 27 që thuhet për çështje ekonomike. Ka një deklaratë të ambasadorit të ish ambasadorit Granelli, i cili është i dërguar për marrëdhëniet me Serbinë, kur nuk do të diskutohet çështja e korrigjimit të kufive. Dhe nëse një nga pikat e marrëveshjes do të jetë paprekshmëria e territorit dhe kufive të Kosovës, çdo pikë tjetër shkon në avantazh për Kosovën. Qoftë njohja e Kosovës. Po por atë pikë bëhet fjalë. Domethënë ne nuk mund të diskutojmë nëse do të jetë kjo pikë apo jo. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë paraprirë. I kanë paraprirë sepse Serbinë e kanë ndaluar në fushatën e mosnjohjeve të Kosovës, pra që do të thotë de facto po shkohet që Serbia. Pra ti po thua që nuk ka shanse sipas teje të ketë negociat për korrigjim kufish. Ka shanse që të ketë negociatat një kosto ku të ndahet Kosova. Së dyti, do të thoja që Kosova përfiton nga kjo edhe për një arsye tjetër. Ky është një presion ndaj Bashkimit Evropian. I dërguar i Grenell e tha hapur, në qoftë se Bashkimi Evropian e do kaq shumë Kosovën, le të liberalizoj vizat. E kanë mes Europës Kosovën dhe mban atje 2 milion shqiptarë, mban të izoluar dhe ndonse nuk përbëjnë rrezik për Bashkimin Evropian. Dhe aktualisht mendoj që çdo pikë tjetër që do të jetë, do të jetë një pikë e nxehtë, të cilën po anashkalohet deri më sot. Do të diskutohet për disa asete ekonomike siç është minjera e Trepçës. Sipas gjithë gjasave apo informacioneve, po mos i merrni të mirë qenat, sepse janë informale, kjo ndoshta nuk do t'i lihet në administrim as Serbisë dhe as qeverisë Kosovës, po ndoshta një korporate anglo-amerikane, pra korporatet të huaj me koncesion ndoshta për 99 vite me qëllim që të shmangin konfliktin mes Serbisë. Gjithsesi, mos spekulojmë, qëndrojmë këtë temë.